Pa përfundu protesta, asnjë nuk livrit. Asnjë nuk livrit. Ta kështu mundën ty me hi me autobus. Apo do të Po jo, ne na blloku autobusin dhe, mo, na ka blloku Autobuzat e operatorit privat, që janë të parkum rrugën Agim Ramadani. Asnjë nuk livrit, asnjë nuk livrit pa u kry protesta. Pikë. As nuk jena për drog, as për hajni. E kena me zhvillu protestën, kena të shuhem që tash ti po bëhet mosa grumbull, sekretori i shoqatës ka me dhonë deklaratën e vetë para media, atëherë i hjekum. Nesër fillojnë hale ma gjatë. Na jena në drejtën tonë, jena në venin tonë, jena veç për drejtat tonë. Andaj, trafik, autobuzat që janë në Agim Ramadan prej rrugës Plepa, pa përfundu protesta, asnjë nuk livrit. Asnjë nuk livrit. Veç të përfundojnë protestën, na e kena lajmëru dje, veç pak, na e kena lajmëru dje që protesta ka me kon në qitë rrugë, ka me kon e blloku me 2 deri në 3 orë. I na koordinu. Nëse dikush do të më tërhjek, le të tërhjeket. Na jemi drejtën tonë, jena në venin tonë, pi lypëm drejtën tonë. Kur gjë tjetër më shumë, hiç. Kryet protesta nalt, na jena në rregull. Autobuzat e operatorët privat, rrugën Agim Ramadani nalt. Asnjë nuk livrit për pa u kry. Na jena komplet jena që ku sekretori i shoqatës, po jena na me shoqatë. Veç e kem kryetarin po është, po është sekretari thërë Ismeti ku? Ismeti në Po. E përfundojna protestën, e përfundojna protestën, atëherë të rishme. Na jena bashkë. Na jem transport publik. Edhe na jena publik. bashkë. Na jem bashkë. Krejt Trafiku urban. Trafiku urban edhe shoqatat sindikale jem koordinu me bajt protestën dje e s'na kanë dhënë përgjigje. Si na marr përgjigje. Deri në momentin që nuk plotësohen kushtet, sikur për tonë, sikur për tonë, sikur për tonë, sikur për mu, jem protestë. A shkon një ditë, a tri ditë, reflektimi të varet për reflektimin tyre. Në këto momente që po flasim, unë i marr botërisht me kërku leje të ju. Ju s'm keni dhënë leje, policia s'm ka dhënë leje. Daj na dal vet pa urdhrin e policisë me blloku rrugën. Ne po më të arsyeshme që të segmentin e rrugës që tu, prej rreth me blloku, po jenë paku autobusa tash të ndalin me lëviz, çka them, ose në shtëpi, ose në punë protestë. Ne dalim ta për 5 minuta hiqen autobus. Na po e kryna protestën, organizimin tonë. Në momentin që reflekton kryetari i komunës, na kena me hek autobusat për. Këtu do të me reflektu, veç pak, këtu do të me reflektu, kryetari i komunës, do të me reflektu dhe Ministria e Financave, po, t'lutna, do të me reflektu Ministria e Financave. Autobusat të trafikut urban privat nuk livritin pa përfundu protesta. Pikë. Gjera një veç pak rrugën. A bën një pak? A bën?